Zbardhet projekt ligji qeverisë për rikthimin e basteve sportive në Shqipëri. Projekt ligji I cili është nxjerr për konsultim publik përcakton se baste do të jenë vetëm online, ato do të kenë një taksim mbi të ardhurat bruto në masën 15% dhe paratë mbledhura do të derdhen në llogarinë e fondit të posaçëm që do të administrohet nga ministria që mbulon sektorin e sporteve. Çdo person juridik apo bashkim personash që kërkon të pajiset me licencë në kategorinë baste sportive online duhet të përmbush disa kritere, si të jetë shoqëri aksionere me selinë në Shqipëri e regjistruar pranë QKB-s. Nëse aksionerët e subjektit aplikues janë individ, ata duhet të jenë të padënuar penalisht, nuk duhet të jenë në proces gjyqësor për vepra penale, nuk duhet të jetë në proces ekzekutimi të detyrueshëm për detyrime pasurore të pashlyera. Në projekt ligj thuhet se kompanitë që do të licencohen do të jenë të detyruara të lënë si garanci një fond prej 120 milion lekësh për mbrojtjen dhe garancinë ndaj lojtarëve, por jo më pak se 5% e xhiros. Të gjithë ata që do të duan të luajnë në baste sportive online do të duhet të regjistrohen me identitetin e tyre në sisteme që do të jenë të disponueshme nga kompanitë e licencuara në këtë lloj aktiviteti. Bastet sportive online do të jenë të detyruara të kenë të regjistruar lojtarët e tyre dhe të dhëna do të duhet të ruhen për të paktën 3 vjet. Në nenin 26 thuhet se pagesa nuk do të jetë me para në dorë në mënyrë të drejtpërdrejtë mes organizatorit dhe lojtarit, por do të kalojnë përmes një agjencie financiare të autorizuar. Organizatori I basteve sportive online nuk duhet të pranoj para në dorë nga lojtarët, por vetëm nëpërmjet agjentëve financiar të autorizuar sipas këtij ligji. Kjo do të thotë që organizatori që kërkon të licencohet në baste sportive online do të duhet të ketë edhe agentin financiar të autorizuar me të cilin kërkon të ketë bashkëpunim. Qeveria e argumenton rikthimin e basteve duke nënvizuar se me ndalimin e tyre në vitin 2018, ky aktivitet u kanalizua të ushtrohej në të zezë.